Ndërko, Krashnik duhet kaloj dhe të kthejmë tek çështjet tona të brendshme. Pra, rasti i Fredi Belerit më në fund ka marrë lejen, ditë në sot më është aprovuar nga drejtoria e burgjeve për të shkuar dhe për të betuar si deputeti më i ri i Parlamentit Evropian. Si e shikon këtë lirim të ti, këtë leje, tashmë ka vendim të formës së prerë, është një proces i cili të duket procedurial, pra thjesht vendim formës së prerë i jepet leja, apo mund të ketë patur ndonjë rakordancë në samitin e liderëve të NATO-s në Washington mes kryeministrave të Greqisë dhe të Shqipërisë. Gjëja është më e thjeshtë, më e hollë dhe e pandërlikuar. Mendoj që janë pak nga të gjitha. Së pari, për ta sqaruar për opinionin publik, kemi një ndryshim të statusit ligjor të Fredi Belerit. Fredi Beleri nuk u lejua të betoj kur ishte i para Burgos. Sot Fredi Beleri është i Burgos. Çfarë do të thotë ku ndryshon i para Burgosur me i Burgosur? I para Burgosur je kur nuk është dhënë vendimi i fajsis apo i pafajsis. Je kur je në arrest. I Burgosur je kur fillon vuajtjen e dënimit sepse je deklaruar me vendim të formës prerë. Fredi Beleri nuk është lejuar të betohet kur ishte i para Burgosur dhe ishte i arrestuar. Tashmë është lejuar, sepse është i Burgosur dhe ka kryer 5-6 e dënimit, ka kryer 80% të dënimit. Fredi Belerit nga 2 vjet i kanë ngelur 3 muaj heqje lirie për të vuajtur. E dyta, do të thoja që ka ndikim politik. Do të thotë dikush pse ka ndikim politik, po ka ndikim politik sepse nuk është tashmë një vendim gjykate, është drejtoria e burgjeve që ndikon në dhënien e lejes. Pra, është vetë administrata, është vetë pushteti. Dhe unë mendoj që Edi Rama me këtë leje që i ka dhënë, që i është dhënë Fredi Belerit për të shkuar të mandatohet në Strasburg si deputeti Parlamentit Europian, i jep një mesazh e para Greqisë, e dyta ndërkombëtarve që kur e kishë në dorë drejtësia, drejtësia ishte e pavarur dhe unë nuk ndikoja dot politikisht dhe ai as nuk u betua, as nuk ju dha leje për betim. Tani që e kam dorë unë si administrat, si pushtet politik, unë jam i gatshëm të jem tolerant dhe të lejoj Fredi Belerin të vi deri në Strasburg apo online të lirohet nga burgu, të marri lejen si pas nenit 72 të ligjit për të drejtat e të burgosurve dhe liritë e tyre, dhe për këtë, unë administratën time mund të ndikoj që si qeveri mos persekutohet politikisht, po ai të gëzoj të drejtat e vetë.